Në lushje nisi konsolidimi i Shqipërisë së pavarur dhe parlamentare, deklaroi sot kreu i kuvendit Gramoz Ruçi, i cili mori pjesë në ceremoninë festive të organizuar në shtëpinë e Kongresit të Lushnjës. Në këtë veprimtari me cilën nisi kremtimi i kësaj ngjarje madhore të historisë sonë kombëtare, morën pjesë deputet dhe ish-deputet, ish-drejtues të kuvendit, trashëgimtarë të protagonistëve, delegatëve, deputetëve, ministrave shtetarëve që zgjodhi Kongresi i Lushnjës, autoritete lokale dhe mira qytetarë. Pas fjalës së mirëseardhjes së kryetarit të bashkisë Fatos Tushe, përshëndeti kryetari i kuvendit Gramoz Ruçi. Shteti i shqiptarëve deri në shpalljen e pavarësisë kishte qenë një planet i largët për shqiptarët. Por edhe pas shpalljes së pavarësisë, shteti ynë rrezikonte të zhdukej e bashkë me të edhe Shqipëria. Ky rrezik u shmang pikërisht nga qartësia, nga zgjuarësia dhe nga vendosmëria e trimëria të vetarëve që mblodhen Kongresin, pikërisht në këtë shtëpi. Por ky rrezik u shmang edhe nga ndërhyrjet e presidentit amerikan Wilson, i cili u ndani dorën me vendosmëri fuqive europiane. Nga kjo shtëpi dhe nga ky Kongres nisi konsolidimi i Shqipërisë së pavarur dhe asaj parlamentare. Nga kjo shtëpi dhe nga ky Kongres nisi diplomacia shqiptare në mbrojtje të tërësisë territoriale dhe të integritetit të Shqipërisë. Nga kjo shtëpi dhe nga ky Kongres nisi ndërtimi i administratës shqiptare, i arsimit, i shkollave dhe i forcave të rendit. Kjo shtëpi dhe ky Kongres u vënë në dispozicion të mbrojtjes së Shqipërisë dhe u shëndrua në shtëpi e Kongres historik për arsye të vendimeve që u morën pikërisht këtu. Kundështimi i vendit fuqive të aleatëve për zbatimin e paktit të qetë të Londrës së 26 prillit 1915, i cili sankcionon të coptimin e Shqipërisë, rëzimin e qeverisë së Durrësit, zgjedhjen e përfaqësuesve legjitim të popullit shqiptar në delegacionin e konferencës së paqes të Parisë, zgjedhjen e këshillit të lartë, zgjedhjen e qeverisë së re të drejtuar nga kryeministri Sulejman Demirel, zgjedhjen e senatit dhe vendimin që delegatët të mos shpërndahen derisa qeveria të merrte në dorë frenat e shtetit, miratimin e statutit të shtetit shqiptar. Sot shënohen 100 vite nga Kongresi i Lushnjës i mbajtur me 21 janar të vitit 1920. Kjo datë shënon dhe fillimin e parlamentarizmit shqiptar. Kongresi i Lushnjës krijoi Senatin, parlamentin e parë shqiptar, më vonë Këshilli Kombëtar, si organ legjislativ i cili përbëhej nga 37 anëtar të zgjedhur nga vetë delegatët e Kongresit. Kongresi shprehu në formë të organizuar politike vullnetin e shqiptarëve për të marrë fatin e vendin në duart e veta. Në këtë periudhë afirmohen për herë të parë parimet e parlamentarizmit, emërimi dhe shkarkimi i qeverisë nga Senati, si dhe ushtrimi i kontrollit parlamentar ndaj saj. Megjithëse parlamenti i parë shqiptar shtrihu veprimtarinë e tij legjislative në një periudhë të shkurtër kohe, ai arriti të miratonte disa ligje të rëndësishme. Akti më i rëndësishëm ishte statusi i Lushnjës, që përbënte një ligj kushtetues. Veprimtaria legjislative e Këshillit Kombëtar mori fund në dhjetor të vitit 1920, kur Këshilli u shpërnda për t'u lënë vendin zgjedhjeve të para në Shqipëri në marsin e vitit 1921.